Monumente të natyrës. Ky nuk është fati i të gjithë objekteve, ky është fati një druri, i një pylli ose një objekti tjetër që me ekzistencën e vetë është ngritur mbi zakonshme. Monumentet e natyrës janë të shumë, por ne do t'ju njohim me disa prej tyre. Diku në një shpellë pranë Dragobis, forma e një guri të kujton kokën e gjarprit dhe populli që bagzon gjithçka e ka quajtur guri i gjarprit. Po pranë shpellës së Dragobis, nën krahët e një gështenje në moshën rreth 1000 vjet, të rungën e së cilës nuk e pushtojnë dot as 10 burra, Bajramcuri mblidhte qetën e vet dhe populli e quajti gështenja e Bajramcurit. Repet e shumët dhe buronjët e kuqit krijojnë një monument tjetër natyre. Nën repe qlodhej Gjoleka me shok kur kthehej nga luftrat me turqit. Prandaj dhe buronjat përmenden jo vetëm për ujrat e ftohta dhe gjethet e repeve në formën e pëllëmve të dorës, por edhe për historinë. Në njën e repeve, brezat e më vonqme do të njëshin jo vetëm me vlerat piktoreske të buronjave, por edhe me episode nga luftrat për liri, sidomos nga epopeja partizane. Në 300 vite, disa breza njerëzish lindin, rriten, vdesin dhe përsëri lindin të tjerë. Kurse për rapin e Libohovës, 300 vitet kanë të bëjnë vetëm me rritjen e tij. Apollonia. Në tokën e monumenteve të kulturës, natyra lindi dhe rriti një monument të vetin. Lisi është 300 vjeç dhe po të flisnin drurët, ky lis mund të tregonte shumë edhe për ata që na grabitën mrekullitë e artit. Rapi i Rubjekës. Një monument tjetër natyre. Zgavra në trungun e rapit është aq e madhe sa të kujton një këndë lojrash për fëmijë. Pisha të Zeza dhe Bredhi i Llogaras. E rallë është kur mendon se Pisha dhe Bredhi kanë lindur në formacion e gëlqëror. Pisha Flamur. Me qëfar mund të njaj më te për kjo pish? Pisha të tjera. Pagzimet e jashtëzakonshme për to i kanë rënjët në çudinë e formëve të tyre. Për sëri pranë detit, po jo më në një teren gëlqëror. Pishat e divjakës janë pishat e fushës, format e tyre nuk janë më si të punuara me shpejtësi. Ato me format e tyre të buta të kujtojnë një qetësi të jashtëzakonshme. Pishat e divjakës janë pishat e fushës dhe ambienti ka përcaktuar format e tyre. Kur përmendim lurën, na kujtojnë të shtatë liqenjë, por prania e Izabelit të Nikës ndan liqenjve i rrit edhe më vlerat piktoreske të lurës.
Zabeli i Nikës. Tregimet e vitra thonë se këto nuk janë rënjët e drurve, por gjymtyrët e Nikës të mbetura Zabeleve. Cili që e valë Nika që ju dha emrin drurve? Bredhi lapidar, bredhi që nuk e ka pranuar vdekjen e vetë. Koha dhe moti ja kanë marrë degët e shumta dhe gjelbrimin, por kështu ai hynë si një përjashtim në monumentet tona të natyrës. Monumentet e natyrës nuk mund të kufizohen vetëm me drurët. Gjërësia e titullit është shumë e madhe. Ajo shtrihet tek lumenjt, shtrihet në shpella, në përshkëmbinj dhe në objektet e tjera. Gjërësinë e shtrirjes së tij e sugjeron vetë fjala natyrë. Riviera jonë gjithnjë ka tërhequr vëmendjen e udhëtarëve jo vetëm me bukuritë e ngjyrave. Gjiu i Gjipesë njihet në rivjerë për shkëmbënjt e ti me forma jo të zakonshme, dhe si i tillë, ai ka hyrë në monumente tona të natyrës. Prangjiut është shpela e piratve. Thonë se dikur veç piratve, ati nuk zbrisnin të tjerë. Nga lomej tanë, Valbona është i vetmi që këthjelsin e vetë e ruan në të gjithë stinët e vitit. Është kjo arsye që malësorët Valbonën e quajnë edhe loti maleve. Nuk janë kalat të moqme të ndërtuara në Kelmen. Natyra e ktheu shkëmbin në një kalat jashtëzakonshme, dhe kalaja mal u shërbeu njerëzve ashtu si kalat që do të ngrinte ai vetë. Monumentet e natyrës kanë shumë të përbashkëta dhe shumë të veçanta në mes tyre, por në to, shishtavici i kuksit bën pjesë vetëm në të veçantat, sepse mështekna laramane me trungun e bardhë dhe njollat e ziza vetëm këtu rritet. Festa e mështeknave. Tregimet thonë se në pranverë mështekna laramane ripërtërin jo vetëm veten, por edhe njerin. Mështekna e shishtavecit. Natyra e dha të drejtën të gjithë pyllit të ngrihet në lartësinë e një monumenti. Në art, ishulli i zvërnecit të nartës pothuajse nuk ekziston, por pelikanët, qiparisët e shumtë dhe gjithë flora e ishullit e kthyen atë në monument natyre. Monumentet e natyrës. Ky nuk është fati i të gjithë objekteve, ky është fati një druri i një pylli ose një objekti tjetër që me ekzistencën e vetë është ngritur mbi të zakonshmen.